Kontrolli I lartë I shtetit kallëzon në Prokurorinë e Tiranës dy ish-Kryeinspektorë të Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Tiranë, që kanë drejtuar atë në vitet 2010-2012 në akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa nuk bëhen të ditur emrat e tyre. Sipas KLSH-s, dy drejtuesit e INUK të Tiranës nuk kanë zbatuar ligjin në evidentimin, pengimin dhe prishjen e ndërtimeve pa leje, ndërsa nuk kanë administruar dhe vlerat materiale automjete dhe karburant sipas kërkesave ligjore. Dy kryeinspektorët akuzohen gjithashtu se nuk kanë zbatuar afatet ligjore për vjeljen e gjobave në vlerë prej 99.653 lekë. Ndërshkeljet e konstatuara nga KLSH për dy ish zyrtarët është mos evidentimi në proces verbale ekzekutimit të vendimeve të prishjes së objekteve pa leje, si dhe mos evidentimi I shpenzimeve për prishjen e objekteve në të paktën 136 raste. Një tjetër shkelje është mos ndjekja e procedurave ligjore për sekuestrimin e mjeteve për subjekte që shfrytëzojnë materialet e lumenjve. KLSH ka evidentuar se zyrtarët në fjalë nuk kanë dokumentuar dhe mbi konsumimin e karburantit që ka shkaktuar dëm ekonomik në vlerë 13 milion lekë të rinj. KLSH njofton gjithashtu se ka bërë kallëzim në prokurori edhe për ish drejtorët e Agjencisë së Legalizimeve në Vlorë dhe Lezhë në akuzat shpërdorim të tyre. Moskryerje procedurash ligjore në procesin e legalizimit. Për rastin e ish drejtorit të Agjencisë së Legalizimit në Vlorë I akuzohet se në dy raste ka miratuar leje legalizimi në kundërshtim me ligjin. Në 5 raste është konstatuar se objektet janë legalizuar në distancë më të afër se 100 metra me vijën e detit në rër. Dëmi ekonomik I shkaktuar kap shifrën e 9.6 milion lekëve. Për kallëzim penal është dërguar dhe ish drejtori I Agjencisë së Legalizimeve në Lezhë. Ndërshkeljet e përmendura nga KLSH janë mos kualifikimi I aplikimeve në 663 raste legalizimesh, ndërsa në lidhje me procedurat e zhvilluara për procesin e legalizimit, është llogaritur me diferencë çmimi në 7 raste duke shkaktuar një dëm prej 1.2 milion lekësh. Pra duke aplikuar çmime të gabuara në kundërshtim me vendimin e qeverisë. Në raportin e KLSH thuhet se dëmi ekonomik I konstatuar është 1.3 milion lekë, ndërsa buxheti I shtetit I mungon fondi I shpërblimit për ish pronarët në vlerë 162 milion lekë.